shkruan Benandoni. Franca e mori me ngut presidencën e saj në vitin 2022, intensifikoi takimet me krerët e vendeve të ndryshme të Europës dhe një pjesë të agendës së saj ja kushtoi kryesisht vendeve të Ballkanit Perëndimor. Duke marrë parasysh konjunkturat e saj të brendshme, ajo arriti të kalonte shumë syresh dhe madje t'i drejtohej direkt me një modalitet zgjidhje ngërçit të Bullgarisë me Maqedoninë e Veriut, faktorit kryesor të bllokimit të integrimit evropian të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Më kot, kryeministri Rama shpalli ambicien e Shqipërisë të ndahej në planin e vet integrues nga Maqedonia. Brukseli ja priti që në fillim se kjo nuk do lejohej nga që modalitetet e zgjerimit janë gati kanonike, kur vendosen një zëshëm nga europianët. Dhe në samitin e fundit të BE-s, Rama, Vučić dhe tashmë edhe Kovacevski e pan me sytë tyre se çdo të thot premtim bosh dhe buzëqeshje nga BE. Të qeshësh me ironin. Megjithse të tre zyrtarët e lartë të Ballkanit e dinin dhe mundohen ta shpjegojnë, duket se vendimi i parë i tyre do ishte më i drejti, të mos shkonin fare në Bruksel. Është bërë fare pak përparim në procesin e zgjerimit qysh nga samiti i fundit në Sloveni, kur ky vend kishte presidencën në tetor 2021. Të mendosh si është gënjimi, mund ta kuptosh kur e shehet te vendet tona. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë gati dy dekada që presin nisjen e negociatave përmes kushteve, pengesave dhe detyrave që vetëm shtohen dhe modifikohen. Maqedonia e Veriut pothuaj është ndëruar deri në identitet nga ato kërkesa. Shqipëria pret godon në formë metaforike. Ndaj kryeministri as pak karizmatik i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski shprehu pak kënaqësi jo thjesht për dinamikën aktuale të integrimeve europiane, por edhe duke kërkuar garanci se Bullgaria, si frenues kryesor i procesit, nuk do të vendosë më kushte të reja për vendin e tij. Po kushte di vallë se nuk do të dalin të tjera syresh, në Bruksel sërish vetëm qeshin, sikur duan të kafshojnë. Ndihem mirë që jam në Bruksel si europian, por edhe keq sepse nuk mund të jemi ende me të drejtat plota si europian. Por si mysafir në një shtëpi të ndarë, tha Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, me zakonin e përdorimit metaforik të argumenteve të veta. Në fakt, BE-ja nuk e ka të qartë dhe vetë politikën e zgjerimit, ndaj me gjithë pezmin e kryeministrave dhe ankesat e vazhdueshme të Vučić, duket se nuk ka një datë kur BE-ja planifikon të zgjerohet në Ballkanin Perëndimor. Kjo është mbase e fundit gjë që presin Ballkanasit, ku në rrallë me to Kosova, që ka bërë sakrifica të panumërta, pretende liberalizimin e vizave. Dhe Bosnia po përplaset nga dita në ditë me tensione të tre komuniteteve të saj etnike, të lodhur nga një retorik burokratike e drujnë të BE-s dhe zyrtarëve të saj. Gjatë diktaturës në Jugosllavi, qytetarët e Kosovës kanë mundur televizin lirshëm, që kur janë liruar, çlirimtarët i kanë mbajtur peng, shtoi Rama, që ka bërë ironi edhe me sëmundjen e Putinit dhe BE-n. Të gjitha këto i ka shfrytzuar Vučić sipas mënyrës së tij, që me një analizë sasiore kishte nxjerrë se nga 24 shkurti, kur filloi pushtimi rus në Ukrainë, në mediat europiane janë publikuar 2629 artikuj ku thuhet se Serbia kërcënon të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, se kërcënon sovranitetin e Bosnjë-Hercegovinës dhe Kosovës. Por ndërkohë Vučić ka mohuar gjithashtu se nisma e Ballkanit të hapur, bashkëpunimi ndërmjet Serbisë, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut ishte ide e kryeministrit hungarez Viktor Orban apo presidentit rus Vladimir Putin. Ndërkohë që ekspertët e shohin me shumë shqetësim edhe propozimin e Macron dhe Michel për të krijuar një komunitet politik i cili mund të përfshi 6 vende të Ballkanit Perëndimor dhe partner nga Lindja, veçanërisht Ukrainën, Moldavinë dhe Gjeorgjinë. Kjo jo vetëm nuk është e dobishme për procesin e zgjerimit, të paktën për Ballkanin Perëndimor, por do jap më shumë argumenta kundër tyre kur të shikohen problematikat reale të këtyre vendeve. Qershori 2022 tregoi se nga Brukseli vijnë shumë mesazhe inkurajuese, por gjithnjë më pak vendime konkrete nga liderë që vetëm qeshin dhe trajnë shpatullat. BE-ja e ka politizuar kaq shumë procesin sa që shtetet anëtare e përdorin për politikë të brendshme, ashtu si nga ana tjetër është tepër teknik këndvështrimi i komisionit. Ka një rrugë, por burokratët e Brukselit bëjnë sikur nuk e kuptojnë si duhet. Do të ishte më mirë që BE-ja të merrej me detaje teknike derisa vendi kandidat bëj gati për të diskutuar traktatin e antarësimit në vend të detyrimit shumë të lodhshëm për të gjitha vendet anëtare që të mbështesin një zëri çdo hap ose ta bllokojnë atë. Por europianët e kanë mendje nëse Putin është sëmur apo jo, që të vazhdojnë të qeshin me Ballkanin, Ukrainën dhe këdo. Tek e fundit ne jemi për të qeshur, kurse vetë Europa ka nisur me kohë, ti duken simptomat e sëmundjes. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.